Të cilat policia i që grumbulluar për gjatë ditës së djeshme, ku shenjat e gishtrive të ti korespondonin në ato të gjetra në armën e krimit, me të cilin në zëgotua me 4 trumba 50 vjeçari, paka shumë kam patu të njëti version si 25 vjeçari cili ka shkreur armën pashtu dhe motra e ti. Pra 25 vjeçari Hysen Meta ka deklaruar se patën një konflikt të kësa ndodheshim në ambjentet e brëndshme të shtëpisë me datën 10 shkurt drejt mes ditës, ku në konflikt e sipër situata u rëndua në nga debatet e shumë të që patëm e të, mora armën dhe qëllova 4 herë në drejtim të ti duke lënë të vdekur. Aty ishe dhe motra, më pas të erdi dhe nona dhe vllai i vogël Amarildo. Fillimisht vetëm të traditur nga ajo që ndodhi, pasi ishte diçka spontane, por më pas menduam se si të shpëtonim nga kjo situatë. Fillimisht menduam që trupin ta mbështilim me qese plastmasi. Më dëgjoj, gjithçka ishte spontane, çka do të thotë ka ndodhur në konflikte sipër, në tensione sipër, nuk do të thotë që fëmijët e kishin planifikuar vrasjen e babait të tyre apo jo? Fëmijët e ka, jo se kishin planifikuar vrasin e babait të tyre, se do ta vrisnin pikërisht me datën 10 shkurt, por gjatë konflikteve të erë, pasesën që ata kishin patur në familje, fëmijët kishin thënë njëri tjetri që e vetëm jam rrugë për të shpëtuar nga ky njeri është që të ta vrasin. Por momenti në të cilin ndodhi ngjarja, ishte një debat i ashpër për mes familjarve, pra me datën në ditën e datës 10 shkurt, aty ka ndodhur gjithçka, është shkruar arma 4 herë në drejtim të tij nga djali i babait të shtëpisë 25 vjeçari Hysen Meta, aty e pranishme ka qenë edhe vajza 19 vjeçaria Hygjerta Meta, më pas kanë ardhur dhe nëna dhe vllai i vogël Amarildo Meta. E kanë mbështjellë trupin e pajet kryefamiliarit me qese plastmasi me qëllim që mos rrit të gjakë, dhe më pas kanë shkuar të kasodhja e baktive, atje ku kanë hapur një grobë për gjatë pas ditës, me qëllim që mos të shihesh nga familjar, nga komshinjt, apo dhe gjagja i tyre që ndodhet vetë pak metra në banesën, në largë banesës të tyre, kanë hapur grobë rreth 1 metrë gjysë të thellë, në orët e vona të mbrëmjes kanë transportuar trupin, e kanë groposur dhe më pas, në bazë 2 ditësh, kanë lëvizur automjetin duke spostuar dhe praktisur diku rreth 1 kilometër gjysë largë fshatit në drejtim të sektorit Rinia, dhe më pas ja drejtuar policisë për të bërë, kanë rënë në 1/4 dhe kanë shkuar në polici djali madh dhe ka duar duke deklaruar që babai është duke që prej datës 10 shkurt dhe nuk kishin asnjë lloj kontakti me të. Sipas policia ka ardhur në zonë, ka pyetur dhe ka parë disa kamera sigurie të cilat ndodhen këtu pranë banesës së tyre, kanë parë që automjeti ka lëvizur me datën 12 shkurt, ndërkohë që familjarët thoshin që prej datës 10 shkurt ai është larguar me makinë dhe nuk është kthyer më. Ndërkohë që makina ka lëvizur me datën 12 shkurt, kanë parë pamjet e brendshme të automjetit, ka qenë pikërisht 25 vjeçari i cili e ka fshehur diku në sektorin Rinia. Këtu ka filluar dhe hetime të thelluara të policisë, ka shtrënguar deri diku familjarët për të treguar të vërtetën. Fillimisht e ka marrë motra përsipër për shkak të rrethanave familjare të një konflikti, për shkak të një fejese që kishte vendosur babai për ta fejuar vajzën 18 vjeçare pa dëshirën e saj, dhe u bë gjithë ditën deklarata e pasuajse versioni. Po, versioni deri në orët e vona të mbrëmjes, deri në momentin Fabiola kur dolën rezultatet e shenjave të gishtave në armën e zjarrit e cila u gjet në një zonë krenetore këtu në afërsi të banesës së tyre pranë ku ishte braktisur edhe automjeti. Mirë, Leonida, të falenderoj për të gjithë. Janë prova shkencore që hodhën dritë mbi këtë ngjarje të rëndë. Po, patjetër. Janë prova shkencore të cilat hodhën dritë mbi këtë ngjarje të rëndë. Është një sukses i policisë. Patjetër. Të falenderoj shumë, Leonida, për gjithë raportimin dhe informacionin që përsolle.